Tashi po sai perché ta sai temës? Po. Të sorme. Për mbyllën e atyre lokaleve. Ai nuk ka mbyllur lokalet, ai ka mbyllur zhurmën, muzikat. Se lokalet e kanë na për deri në orën 8. Se Po, po të po. vish kënë kërë që, ambi, po të vish kërë në pazar i ri, janë 60 lokale. Të Po. 60 dhe ka bërë podium me shumë me orkestra, si kush muzikë në ti, një me gajde, një me fisarmonikë, një me violinë, si kush një avas më vete, që nuk dhe gjojnë fare. Pa le që e ka shpinë palatë këtu përbalë pazarit, që deri më njëtë natës, pa gjumë, kemi marë policinë në telefon, thotë që ka vëlejnë bashkia e kanë gjirë në 12 natës. O e the mozotri, a i lejnë nga bashkia e ka të mbaj që e në 12 natës, a për po jo me orkese, me muzikë që në kupë të qelit. Se si to si që modi edhe nata ka vesh, dhe që është shumë miza, jo të rajë orkese të bambum. Kemi pleqë, njerës të smurë, fëmi të vegjës, që ojnë nga gjumi. Kënë një avat, po shqyqyr që e previ kë këtë orkese njerë, se po kemë rat, po kemë fëmija rat.